Dhe rikthehemi me njerë në studio për të folur për gjërat bukura, për udhëtimet. Kush nuk i do udhëtimet në fund të fundit, edhepse ato mbeten alternative si pas mundësive që ka gjithse cili, si pas kohës fizike të lirë që mund të disponojnë. Por festa në japi një mundësit të tjilë, kryesisht ato ditë punëshimi shfrytëzohen për të shkuar diku, për të arktuar, për të ndryshuar pak ato atmosferën dhe rutinën e përditshme. Dhe besoj se mundësit janë shumë të mira tashmë edhe nga gjithësit. Shqiptarë falë edhe punës që bëjnë operatorët turistik, për gjatë gjithë vitit në 12 muaj, aktiviteti tyre është në maksimum. Unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio një mik tashmë, e kemi erë pasherë për në sugjeruar. Në këtë studio, zotin Besnik Vathi, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Kënaqësi që të kam sërish në studio. Jemi në këtë pragun e festave, po themi, është 28-29 nëntori, naturisht është edhe muaj dhjetor ku fillojnë planifikimet. Jemi në një periudhë të artë udhëtime, zoti Besnik? Të dy periudhat, edhe periudha e festave të nëntorit, madje këtë vit ka veçorinë që janë 4 ditë pushimi, e shtuna, e djela, e hëna dhe e marta. Pra mjaftueshëm për të bërë një udhëtim. Mjaftueshëm për të bërë udhëtime të shkurtra, apo edhe të gjata. Por është, kemi dhe festat e fund vitit, që janë Krishtlindjet dhe festat e vitit të ri. Është një periudhë që fund vitit, që njerëzit pasi kanë kaluar një vit të plotë, me punë, me përpjekje, naturisht edhe me të ardhura, dhe gjenë mundësinë për relax, apo për të vizituar një vënd tjetër, për të parë, për të larguar nga e përdiqmja. Dhe në natyrshëm janë festat që shfrytëzohen për lëvizje. Është një lloj nevoje, do të themu, në kohët që jetojmë të udhëtosh, të largohesh nga gjithë ky intensitet i punës, i stresit, dhe besoj se edhe jo vetëm shtresat e larta, po themi të shoqërisë që kanë mundësi ndoshta çdo herë të udhëtojnë, por edhe shtresat e mesme ofrojnë mundësi alternative shumë të mira. E vërtet është krahas rritjes së standardit të çdo familje, natyrshëm ka dhe oferta për çdo buxhet, edhe për buxhetet të ulta, edhe për buxhetet të mesme, apo edhe për buxhetet të larta. Lëvizjet, për shembull, për festat e nëntorit, fillojnë me çmime që shkojnë 39 euro dhe vazhdojnë deri në 700-800 euro për person. Kuptohet lëvizje me autobuz, apo lëvizje me avion, lëvizje drejt destinacioneve kufitare, apo lëvizje edhe për te i detit, duke kaluar vëndet të tila si deri në Dubai, apo duke shkuar në Spanjë, Paris, ka lëvizje të gjata me autobuz, po ka dhe lëvizje të shkurtra me autobuz, lëvizje deri në Ulqin, deri në Strugë, në vëndet e rajonit. Me autobus, po lëvizje edhe me autobus deri në Paris, apo deri në Barcelonë, në Pragë, në Vjenë. Pra opcione ka pa fund, të zgjedhë si pas dëshirës dhe si pas mundësis. Opcionet janë pa fund, opcionet janë edhe si pas bugjeteve, po edhe duke ofruar mundësi të shumëta edhe për turizëm, apo edhe për relax. Sepse është e mundshme që kuptohet në vendet kufitare, ka mjaft lëvizje, sidomos në pranë, është Budva, është Struga, që ofrojnë edhe hotele të kategorive të larta, që kanë oferta dhe oferta të mira, të pranushme, edhe për buxhetet të mesme. Por, ka dhe hotele që organizojnë edhe për festat e nëntorit, edhe aktivitete, koncerte me muzik live, darka, gala për festat e nëntorit, të organizuara edhe në bashkëpunim me operatorët turistik. Me buxhetet të ulta për grupe, kolektiva, apo individ të ndryshëm. Shtu që ka njësër opcionesh, mjaftojnë që të kërkoni me ko, për shumë dhju i përmëndet festat e nëntorit, këtë vit favorizuara edhe nga fakti që i kanë qëlluar shumë ditë pushima, apo jo të shtun të djel të hënë të martë, 4 ditë janë mjaftueshme, apo jo për të shkuar në një destinacion
le themi dhe mund t'i marrësh më të mirën, më shumë s'ke se çfarë kërkon. E vërteta është që janë të mjaftueshme, po edhe s'janë të mjaftueshme. Ndonjëherë, po e vërtet. Sepse për shembull ne kemi një udhtim që shkon në Split, vjen Budapest, Beograd, Prishtinë dhe kthehen. Janë 4 net, bëhen rreth 2500 kilometra, lëvizet gjatë gjithë ditëve, por shikohen edhe shumë vende. Është një vrap brenda 4 ditëve. Është vërtet një vrap, ose 5 ditëve, 4 net, por vizitat dhe vendet që shikohen janë jashtëzakonisht tërheqëse dhe ofrojnë mjaft për turistët dhe për ata që nuk e kanë pasur rastin për t'i parë këto. Besoj nga grupmosha të reja kryesisht preferojnë këto udhëtime, se janë edhe pak të lodhshme. Flasim në rastet kur janë me autobus dhe në një itinerar kaq të gjatë. Në kohën e festave lëvizin të gjithë. Të gjithë. Ndërsa jashtë periudhës së festave të njëjtat udhëtime bëhen kryesisht nga mosha të treta, le të themi, mosha që nuk punojnë, nuk janë të angazhuar me punën. E kanë kohën e lirë. E kanë mbaruar tashmë aktivitetin e tyre dhe janë në pension. Dhe i gëzohen edhe lëvizjeve turistike me të ardhurat që kanë siguruar gjatë aktivitetit të tyre. Këto cilësonit si vendet e duhura për të vizituar në këtë periudhë të vitit? Ju përmendët shumë prej tyre, por ndoshta disa nga destinacionet që janë më kulminante dhe më të preferuara. Unë do të filloja edhe ndoshta nga Dubai. Është periudha më e përshtatshme, sidomos fundi nëndorit, pa përmendur festat e fundvitit, ku Dubai është një ndër qytetet ku edhe spektakli i fishekzjarreve është i veçantë, në një qytet modern, të ndërtuar, që rrezaton vetëm modernizëm dhe arkitektur në botë. Do të shtoja gjithashtu Parisi, vazhdimisht ka ofruar dhe ofrohet në tregun shqiptar dhe ka qenë dhe mbetet përsëri një ndër destinacionet mjaft të pëlqyera për turistët shqiptar. Ne këtë vit e ofrojmë edhe me fluturim, e ofrojmë edhe me autobus. Me autobus shkon pak gjatë, shkon gati 6-7 ditë, por edhe duke shkuar deri në Paris dhe lëvizja është jo kthimi në të njëjtin drejtim, është e mundshme që të vizitohen mjaft qytete gjatë urtimit. Pra nuk është, pavarësisht është destinacioni pika kyçe, prek edhe disa destinacionet të tjera. Duke filluar nga Mynihu, nga Gjeneva, Milano, pra janë udhëtime që kombinojnë jo thjesht destinacionin final, por edhe destinacionet të tjera, kur edhe duke e theksuar mjaft që janë udhëtime me buxhet të ulët. Kombinojnë mundësinë që udhëtarët, turistët, të kenë të mundshme të kursejnë duke qoftë edhe me sanduiqe, por edhe nëse ka të tillë, mund të marrin edhe të edhe me ushqime pra edhe në restorante, por është e mundshme që të përballohet edhe me buxhete relativisht të ulta. Mund të përmendim gjithashtu Dubrovniku, i cili ka qenë dhe mbetet, të tërheq me mira, mund të themi shqiptar, të cilët vazhdojnë të vizitojnë, jo thjesht për herë të parë, por ndoshta për herë të tretë, të katërt. Pra në ato një nga ato destinacionet që ti rikthesh dhe shijon përsëri. Shijohet përsëri, nuk është thjesht një destinacion që shkohet thjesht edhe për të vizituar, por edhe për relax, pasi është e mundshme që ofrojnë edhe hotele me spa, me mundësi... Edhe luksin, pra gjenë atje. Pra ofrojnë më shumë se sa thjesht një vizit turistike. Përmendja e këtyre nuk kapë se të më lërë përmendjen e Barcelonës, që është qytet që... Një oshje më vete. është një qytet vazhdimisht tërheqës edhe si emër,
po dhe si destinacion turistik për mjaft turist shqiptar. Ne ofrojmë me fluturim duke përdorë kompani low cost që fluturojnë në rajon. Kemi dhe Berlinin këtë vit, kemi Zyriun dhe Bazelin dhe disa qytete në Zvicër. Bahet është një ndër udhëtimet e reja, udhëtimi me fluturim nëpërmjet Prishtinës me një kompani low cost. Pra harta është mjaft e madhe, kuptohet brenda Europës, por duke kaluar edhe në në Dubai, në vend më të lartë pas ta kaq. Pa harruar dhe s'duhet harruar Stambolli, që për turistët shqiptar ka qenë dhe mbetet destinacion mjaft tërheqës dhe që ka tërhequr dhe tërheq me mira turistë shqiptarë. Dhe besoj tani ka edhe programe të mirëndërtuara, zotë Besnika, por çka është më rëndësishme, jo vetëm të shkosh, por të ndjekësh një lloj itinerari dhe një lloj programi i cili është i mirë organizuar dhe ti mund të shijosh shumë gjëra në këtë periudhë kohore të dedikuar. Unë do të theksoja për Stambollin që ka diçka të re, e re të vit është se fluturimet kanë filluar nga kompani ajrore low cost, nisen nga Tirana në mëngjes heret, shfrytëzohet dita e plot nisen të premten, shfrytëzohet dita e plot e premte, dita e plot e shtun, dita e plot e diel dhe kthehen në darkë vonë të ditës së diel. Pra, me një fluturim kalohen dy net vërtet, por udhëtimi është turistik 3 ditë të plota. Edhe çmimet e hoteleve dhe çmimi i paketës natyrshëm është mjaft i ulët, ndër më të ulët që ka qenë ndonjëherë. Kuptohet është ndoshta edhe momenti që ka kaluar vetë Stambolli, por që turistët shqiptarë se kanë braktisur dhe vazhdojnë akoma ta vizitojnë. Pavarësisht çdo gjëje, pra. Pavarësisht çdo gjëje. E kanë, le të themi, si një pikë referimi. Jeta vazhdon, problemet që kanë pasur, nuk i ka pasur vetëm Stambolli, kishte Bruxelli, kishte Parisi, por edhe Parisi më duket, pavarësisht se pati një periudhë kohore ku utorosh një pjesë më atë, duke qenë se Franca ishte destinacioni kryesor, po themi, nga akte terroriste, tashmë më duket sikur janë rikthyer, shohin në rrjetet sociale foto pafund te Kulla Eiffel. Turistët janë rikthyer dhe është edhe vazhdimi i turizmit është të mposhtësh edhe atë qëllim që kanë edhe aktet terroriste. Për ta shkatruar. Për të vrarë dëshirën e njerëzve për të udhëtuar. Vazhdimi i udhëtimeve është një armë tjetër, një mundësi tjetër, një luftë tjetër edhe kundër terrorizmit. Megjithatë, në gjitha këto paketa që përmendëm, unë besoj varet edhe nga pritshmëria që ka se cili grup, le të themi, ka që duan të bëjnë, le të themi, një vizitë kulturore. Dikush tjetër do të arktohet, le të themi, në forma nga më të ndryshmet. Besoj edhe kjo është e rëndësishme në përzgjedhjen e një destinacioni, se cili destinacion flet për atë çka mund të marrësh në këtë vend. Në përgjithësi, udhëtimet që organizohen gjatë vitit, jashtë sezonit të verës, janë udhëtime që kombinojnë më shumë turizmin, vizitat e vendeve, destinacioneve, duke e bashkuar me turizmin e dimrit, turizmin e bardh, udhëtimi drejt destinacioneve ku shkohet ku ka bor, edhe për ski, dhe rrotull Shqipërisë janë disa destinacione ku ne vazhdimisht i kemi ofruar dhe i ofrojmë, duke filluar nga Mavrov, Kolashin, në Brod në Kosovë, madje ka oferta edhe jashtë, pak më larkë deri në Banskot të Bulgarisë. Pra, lëvizjet janë edhe turistike, edhe dimrore sportive, në që ose i themi sportive, por ka dhe udhime për relax, ku hotelet të ndryshme në rajon ofrojnë mundësi relaxi dhe pushimesh realisht të këndshme për ato shtresa që
që i kërkojnë. Të kënaqshme, pra. Megjithatë, është mirë edhe në këtë periudhë zakonisht gjatë verës i mësuar që është mirë të rezervosh më kohë për të kapur dhe të çmime të mira. Kështu funksionon, po themi, edhe në këtë periudhë? Apo janë çmime standarde që nuk lëvizin? Problemi i ynë është që turistët shqiptar rezervojnë në momentin e fundit. Pra. Ne sot nuk mund të diskutojmë më rezervim i hershëm për periudhën e festave edhe të fund vitit, apo edhe për festat e nëntorit. Është ky zakon që pavarësisht se ne kemi nxjerrë dhe vazhdimisht kemi nxjerrë oferta të ndryshme për rezervimet e hershme, rezervimet kanë qenë minimale apo edhe zero. Është ky zakon që akoma nuk po ndryshon, pavarësisht se rezervimet e hershme janë të lidhura me shumë mundësi për të kursyer. Kursa het në fluturimin, në fluturim, por edhe në paket, se dhe paketat ndërtohen me ato përbërës të cilët po të rezervohen në avans dhe jenë më të lira. Kemë të e për përfitim, pra në duhet punë për të kryuar këtë kulturën e rezervimit para prakë. Shumë e vështirë dhe nuk e di se deri kur do ose do vazhdojmë me këtë, duke paguar gjithnjë çmimin e momentit, apo do kërkojmë, që është shpeshherë më i lartë, apo do kërkojmë ofertat. Madje edhe kompanitë low cost, tani që në kohën e festave, në kushtet kur shohin që ka shitje, edhe ato i rrisin çmimet. Pra, se trek përfitimi është në fund të fundit. Sepse shohin që ka lëvizje, madje edhe hotelet të ndryshme në kohë të festave, i rrisin. Dhe është natyrshëm, themi në festat e nëntorit, jo më në festat e fund vitit, ku lëvizin nga gjithë vendet, jo vetëm në Shqipëri. Me gjitha të, kur është tendenca më e madhe, zoti Vathe? Tani? Që nga fundin nëntorit, apo një pjesë e madhe i lënë udhëtimet, le themi, për pjesën e festave të dhjetorit? Unë nuk mundem dot të krahasoj thjesht shifrat në total, por unë shoh interes të njëjtë, në të gjithë këto periudhë. Interes të njëjtë për lëvizje, si gjatë festave të fund vitit, ashtu dhe në festat e nëntorit. Unë thash, këtë vit ka dhe një veçori mundësia për të lëvizur, duke qenë se ka pushime më të gjata, është më e madhe se sa çdo vit tjetër. Se vitet e tjera mund të ketë qëlluar 28 apo 29 e diel apo e shtunë, apo me 2 ditë pune në mesë, të cilat nuk ta japin atë mundësi. Mundësia më e mirë është këtë vit. Shusha, rezervoni që tani, ditët për ikën, nëntori për ikën, në fakt, nga festa në ndajmë vetëm fare pak ditë, kështu që është mirë të bëni rezervimet tuaja në mënyrë që të kapni çmime të mira për destinacione që nuk i keni vizituar ndonjëherë dhe mbi gjitha me paketa të favorshme dhe të kënaqshme. Kjo është thirrja që mund të bëjmë tani, apo jo? Vazhdojnë vërtet regjistrimet dhe edhe nga përvoja jonë, java e fundit është java më e ngarkuar me rezervime, vetë edhe nga natyra e ne si turistë që jemi të minutës së fundit. E kemi taktik të hershme të trashëguar, po nga duhet pun për të rekuperuar, si kurse edhe interesin dhe i turizme, le temi është tuar vitet e fundi, vitet më parë mund të thotë vetëm njërë në vit për pushimet vetër verore, tani e kemi këthyre që 2-3 udhëtime brenda vitit, një pjesë madhe mund të bëjnë, apo jo? E vërtet është, unë mund të thëmë, pa e pasur si statistik kombëtare, pasi nuk i gjenë gjëkundi këto statistika, unë do të thoja që realisht lëvizjet janë më shumë edhe se 3 herë. Ka shumë, sepse nuk është thjesht lëvizje, duke qenë se jemi një vend i vogël, vajtja deri në Strugë, apo deri në Ulqin, apo deri në Budva, lëvizje turistike ndërkombëtare është, dhe dole jashtë vëndit. Pra ka lëvizje shumë më shumë se sa edhe 3 herë, do të thoja, lëvizet vërtet gjatë verës për pushime verore, madje ne vërem që ka dhe për pushime 2 destinacione, bëhet një javë në Antalya dhe pasaj shkohet edhe në Korfuz apo në destinacionet të tjera. Do të thoja që
ne kemi vërejtur edhe me numrin e ditëve të pushimit. Pa. Nëse më përpara, gjatë sezonit veror, prenotimet ishin minimumi 10 ditë dhe mesatarja ishte 2 javë. Dhe kjo ka qenë, nuk gjeje pushime javore. Vitet e fundit tashi 95% janë javore. Pa, dhe, kjo sa më e madhe. Dhe këtë vit ne kemi parë që pushimet të shkurtra 3 dhe 4 netëshe në destinacionet kufitare, sidomos në Greqi, kanë qenë mjaft të mëdha. Por duke shkurtuar numrin e ditëve, kuptohet që është rritur shpeshtësia e pushimeve. Udhtohet 2 herë për pushime, edhe një 2-3 herë të tjera ndoshta. Kështu flesh, konsiderohen. Një të shkurtër në, në Veri, në Budva, Dubrovnik, një të shkurtër në Selanik, me kolektivin e grave, apo me kolektivin e punës, diku në Kosovë, pra lëvizjet janë shumë. Pra quen të shkurtra, po? Quen të shkurtra, quen me kolektive, por realisht janë udhtime. Udhtime të mirë fillta. Faleminderit shumë, zoti Vathi, edhe punë të mbarë. Faleminderit. Edhe në këtë periudhë të vitit, në fakt çdo periudhë e keni të ngjeshur, megjithatë, të paktën tashmë keni punuar për sjell paketat konkrete në shërbimet që agjencitë ofrojnë, është vetëm momenti për të zgjedhur. Sipas buxhetit që keni, mund të përballoni edhe paketën e cila vjen e të gjitha dimensioneve dhe kërkesave tuaja. Shkoputem në pak minuta muzikore dhe rikthehemi në bisedën e fundit për sportin me Glendi Tafaj.